Lond ndron jetë aktor i njohur në moshën 41 vjeç pas luftës me kancerin. Aktori amerikan Devin Harris ka ndruar jetë në moshën 41 vjeç pas një betejë të gjatë me kancerin. Harris i njohur për rolet e boksierit legjendar në serialin popullor Boardwalk Empire u nda nga jeta në spitalin Mount Sinai West në New York. Lajmi u konfirmua nga zëdhënësi i tij, i cili theksoi se humbja e tij ka lënë një boshllëk të madh në industrinë e argëtimit. Aktori talentuar pati gjithashtu një karrierë të gjatë në teatr përveç filmit dhe shfaqje të ndryshme, duke u nisur nga Douglas Fort Worth dhe më pas duke vazhduar në New York, ku fitoi njohje për talentin dhe punën e tij të palodhur. Ai ka lindur në Texas, ishte gjithashtu i apasionuar i arteve marciale dhe një entuziast i palestrës. Ai ka lënë pas prindrit e tij dhe motrën. Gjithashtu, lajmi ndarjes nga jeta e tij ka tronditur miq, kolegët dhe adhuruesit e tij, të cilët e mbajnë mend gjithmonë si një aktor të pasionuar dhe një person të përkushtuar.